Ora shkoi 6:10. Ne kishim lënë të takoheshim 10 minuta më herët. Po pse nuk ka ardhur akoma? Mos i thashte një gjë që s'duhet. Mos isha shumë kërkuese. Apo po talli. Mbase nuk e kishte seriozisht kur më tha të takoheshim. Mos erdha unë më herët. Ose nuk duhet kisha ardhur fare. Dua që këtë herë të jetë ndryshe. Të ndjej më shumë lumturi nga sa jam mësuar. Edhe pse nuk e di tamam kuptimin e lumturisë, e kam një shpjegim timin, po ama nuk e kuptoj kur të tjerët ma përcaktojnë dhe bëhet më e vështirë për mua të ndihem e lumtur si duhet. Edhe kur më pyesin, nuk e kam të qartë kur më thonë a jam e lumtur. Çdo të thotë i jesh e lumtur? A ka njeri që është i lumtur gjithë kohës? Nuk ka fare kuptim si mund të jesh i lumtur gjithmonë dhe të mos të bezdis ideja që nuk ndjen asgjë tjetër veç lumturisë. Dhe pastaj nuk ndihem e sigurt me veten time sepse mendoj, a dukem jo e lumtur? A duhet të ndryshoj qëndrimin që mos të bie në sy për keq të tjerët? Apo duhet të mos dukem kaq e trishtuar që njerëzit mos të më bëjmë pyetje të tilla pa kuptim? Dhe pastaj duhet të shtirem. Më kujtohet si ti ishte dje kur luaja gjatë gjithë ditës duke menduar se dija çdo gjë. Dhe shqetësimi më i madh ishte të kthesha në shtëpi para perëndimit. Teksa babai im më thoshte shpesh të luaja me shoqe derisa të perëndonte dielli. Dhe ajo ishte leja ime për të kënaqur, pasi kisha qenë nxënësja e mirë në shkollë. Dhe në fundjavë, mamaja donte ta ndihmoja me punët e shtëpisë. Pritshmëri pas pritshmërie, derisa kur të duhet të zgjedhësh për veten, nuk mundesh, sepse gjithë jetën tënde të kanë thënë çfarë të bësh. Dhe tani nuk e di as kush jam. Pse prindrit presin kaq shumë nga unë? Kur unë nuk ja kam as iden më të vogël të asaj që po bëj. Më duket sikur duan të bëhem ajo që ata nuk u bën dot vet, por harrojnë që unë quhem Lea. Gjithmonë mundohen të më shtyjnë që të arrijë më shumë pa më lënë kohë dhe hapësirë, të kuptoj çfarë dreqin po ndodh rrotull meje. Më kanë thënë gjithmonë që duhet ta shijoj moshën që kam, sepse nuk kthehet më. Po nuk më lën ta bëj siç dua. Mbase po e zmadhoj më shumë se ç'duhet. Po nuk e kuptoj se si njeriu që të mëson të shkruash dhe të lexosh ta bën më të vështirë të rritesh me apo pa dashje kur nuk të lë të gabosh. Mund të më thuash fjalët më të mira, po nëse nuk i besoj nuk kanë fare rëndësi për mua. Më trëm kur e shoh veten dhe dalloj defekte që mund të vërehen. Por kjo nuk më ndalon që të gjej diçka që nuk shkon me mua, diçka që nuk i jap dot një zgjidhje. Zgjohem për të ndjerë e lodhur dhe vazhdoj ditën duke u ndjerë po një lloj. Edhe pse nuk bëj asgjë që të më lodh, të paktën jo fizikisht. Nuk është se kam një punë që më raskapit dhe prap ndihem disi e lodhur deri në pikën që më lëndon. Akoma po përpiqem të kuptoj pse ndodh dhe pse kanë kaluar 5 vite që mundohem të ndryshoj ose përmirësohem. Po gjithmonë është më lehtë të thuash se sa ta bësh. Kam aq ankth kur mendoj të shkuarën dhe të ardhmen, të pendohesh dhe mendohesh për ato që kishe, për ato që do të kesh dhe për ato që nuk ke. E di që nuk është mirë ta mendoj, por nuk e di si ta ndaloj. Të jetosh në të tashmen duket shumë e lehtë kur ja këshillon dikujt, po kaq e vështirë për ta jetuar vet. Besoj që ndjenja e të qenurit e kuptuar do të rregullonte shumë tek unë.
Vetëm ato dua. Vërtet, shpresoj që kësaj radhe të jetë ndryshe. Edhe pse normalisht vendimet për të ardhmen time i kam unë në dorë. Dhe duhet që të jenë vërtet ato që dua. Koha do ta tregoj nëse zgjedhjet e mia do të jenë të zgjuara, por nuk mund ta fajsoj veten për gjëra të cilat nuk mund t'i kontrolloj. Tani nuk e gjej më gabimin të vetja për sa ka ndodhur, dhe pse asnjëherë nuk duhej. Kur nuk di më tepër nga sa ke të duket si këshill kur të manipulojnë. Edhe kur ndërhyj më shumë se ç'duhet, më marrin si të mirëqenë që do të jem gjithnjë aty. Po të gjithë mësojmë nga gabimet dhe duhet ta pranojmë realitetin edhe pse nuk do doje të ishte ashtu siç është. Thonë që çfarë do të bësh të kthehet mbrapsht, meqense isha vetëm mirëkuptuese po pres për diçka që shpresoj të vijë. Edhe sa duhet pres. Mbase bëra gabim që erdha. Mbase kjo ishte një dëshirë për të menduar ndryshe. Sa keq ndihem që për të bërë gati, mungova dhe në shkollë. E marrë të dreqi.